gjatë një viti pandemie, cili ka qenë momenti më i vështirë që ju keni kaluar? Gjithmonë pandemi është e vështirë. Gjithmonë. Momenti juaj më i vështirë ku ka qenë? Kur më zuri vajzën virus. Ndjeva keq se nuk e di as fillimin, as përfundimin dhe as mënyrën e kurimit nuk e di. Me gjitha të se la fara, thonë një italianë, ja dollë. Karantina. Karantina totale që u përfshim në gjithë si vend, domethënë me ato fashat e orareve që ishin fundjavat komplet karantinë dhe gjatë javës me orare akoma më të kufizuara se që kemi tani. Këtë mund të konsiderë më mitë më vështirë. Ka pas fort. Cili ka qenë? Vdekja e nënës. Më jemi pa përgatitur, dhe se kemi pirin qike, nuk jemi. Për këtë pandemin, sinqerisht ju them, që unë nuk jam shumë partizan, nuk besoj shumë, me thonë drejtës. Jo, asë një vështërsia më shumë nga media, nga jurnalistët, që është egzageruar. Duhet të këthejemi në bazën, me trajtimet e gjysheve tona, edhe shdo gjo kalon mirë. Me një gjenë një trajtim. Një gjenë mjetë, i gjenë jetët normale. Mjekim popullor, çaj, mali, sport, edhe dashuri. Gjove si ka thënë Pipero, sa më shumë dashuri edhe seks, sepse mbron nga virusi ka thënë. Pa tjetër, pa tjetër. L'amour, on fait pas la guerre, on dit en France. Dekor? Frëngjisht. Në të shqipë. Duhet bëjmë dashuri dhe jo luftë. Mi pare për vetën time. Sa më në kështë tjerë? A i që pare. A, të vitin, a shumë kemi kërë? Dhe jetër një akoma. Shqyqyr zotit jo, akoma. Karantina? Jo, a karantina fillimit, po, dhe sa më vjëntuam, diku. Faleminderit. Tega gjyshes. Faleminderit, po, nga... Pasoj e të Covidit, se Covidin e kaloj. Nuk e di, dherë da një mund... Korrekt është tem që jo. Kalof të mje gjithë. Momentin me vështi i kaluar është... Një gjithë këtë vitë, po përpeti vështi i ka qërë. Për momentin vështi ka qenë kur mama i musë më shumë keqë. Dhe kemi vëti shumë për ilaqe për shdo gjë, dhe më dhenë dhe kemi sakrikua shumë. E që momenti midhë imshër, që që kështë në ndende në shtrinë krevat që mësë mundës për shdo të asë një gjërë. Po, shqyqyr zotit, të jahodhi me sukses. Si gjithë momentet e tjera, zë besoj se ka ndoj një gjithë vështirë. Ku mësua me pandemin dhe... Kaq, si ku do në botë, si ku do gjithë njerëzit hasen, pa kujdes, maskën, nuk ka asnjë gjë të vështirë.